Aqui não é problema. Aqui não é problema. Aqui não é problema, ti. A menu vai te dar. Sei, cara. A menu vai te dar. Cunha bate. A menu vai te dar. Não tem baba. Não momento. Daqui momento as vans babas do tia. Ti po me në qeveri do më shpisi Lomi shpisi ti Lomi shpisi Lomi shpisi Lomi shpisi A dalin a dal Ty s'interesën heq A më revesh Nga kjo moment s'du t'jem Shko Qa isha? Kok shkur je A do në ta përseriti prapë Ka plati Po Po ben lojti Tu vnu ore, tu vnu senet Boja dhe anina Menageri anë e knej. Shko për një një thiri e më do kusë jo menagerit. Qëra për shkojnë loj ka të mirë. Qu? Mes dhënurve këtë qika më ne. Që të bëj? Qu shko për një një thiri e menagerit. Mes dhëndrave qika. Për një një thiri e para kamira. Menagerit e kam bënë dojnë edhe menagjo vetë. Naj ku që të qënë. Ku qika e? Ku? Semi si punë. Vetëm vetëm për vetëm me zgjënulve këtë si menaxher, bufa jo. Ngjet hatër si dorë këtu kam çike, ato çike. Atë më shtu kanë. Çka më gjej shoku? Da ky moment do të jem mos vëm baba. Da ky moment. Shko më na u klofon. Da ky moment. Mi blen njerëzit, shko, tani më. Ne malun këtu për të blegë më, sa marr me shit. Çu, çu të rrasin njerëzve, hajde, ec. Mirë, ke nati. Ke nati, se ta jam lovë mend e fare sot, as nuk ta jap më. Ta kam mund të kam dash, po nga nga sot e sipë do ta shikosh. Po ka pesis momenti ajo, ti edhe më dosh ti maja po në stamar. Ja do ta shikojm. Po pse po don më marr? Çka ke pra që thu pse blen? Po donë këtu jam. Çka don pse do të pyesi ju mblej apo s'blej? Edhe on ty me të pyta me fola mos me fol. Ty me të pyta? Tani mos fol. Do flas, ti tep se po fol me mua. Do go, tani mos fol. Do tani mos fol. Çka den ti më shumë thon? Çka den më shumë sens den hiç? O, zemli më burr. Hajde vazhdo, po të qeshe ty. Shko me dil nga kjo. Po dil nga kjo shpire dhe shko rrjet i shpitate. Po s'ko me dol, hec s'ko me dol. Mos po të bëjë unë ty me dol, ruju. Edhe këtu dhe jemi. Ruju. Ruju. Dardhe moj dardhe, se po mbu dardhe zëmbi. Ato të qeben, qebe, shko me rrë dhe silën e për shpisi Spider-Man. Qu? Se si si në mund punë. Lejeta shi. Spider-Man. Lejeta shi. O, ku që tu lejeta shi. Ditusha, fute më vëra më burë. Shrepe në ku. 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 A vitu vetë të konkurenti fort. Duro karamele. Su flashe. Duro. Duro, duro. Ore zi zi. Duro. Ashtu. Po e gomë rezervë. Dja ores ke bo. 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 Ja kam bo dhe sa ta e zem. Dja ores ke bo. Po në malë me se ti zhjit ma. Shka, shka. Jo, jo, edhe ato ushimit që soli baba sot që për jani nga i notit, pëse është ai zvëndës babë që keni gjithë mirësin ati. Jo, shka, bëj notit në hongëm së në deshti bërë. Bëja të shqipë në gjithë javën, dy dite keni, tre. Tre dite, tre dite. E për ti ke me arë të tonë një në ujë. Ta shte pin kejtë e shërë. Bërë me ti gëtë rëja ty, më së vizë. Rëja ty, më së vizë, më së vëllat. Më që ke hakti ku ma, që ke hakti ku ma. Ka marë për ty me që të pështë loj, zemë. Ka marë se të pështë i loj. Ka marë se të pështë i loj. Ka marë se ka të pështë i loj, për nëjë. Shka, maj, shka. Po që ke hakti ku ma, në ullë neve. Kush ullë? Kush ka ullë? Dale që, o e që. Ti e dukatë në familje të e fare. Gëtë, të dishtë. Ska mund në dukatë në familje se. Këtu për me po njëna. Kur tregon ti edukatën në familje shtatë, mos ma përmend më familje të tash edhe herë. Fa tregon duke e shajt Valentinën.